Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër besimtar, të nderuar qytetarë të Kosovës. Me që jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, muajin e Kur'anit, muajin e Rahmetit, muajin e ndihmës së ndërsjell, shfrytëzojmë nga rasti që të bëjmë një thirrje të përgjithshme gjithë besimtarëve të Kosovës, që ndihmat e tyre që në këtë muaj ekskluzivisht dallohen në zekat dhe sadakatul fitr, që këto ndihma t'i orientojnë kryesisht në fondin e bashkisë islame të Republikës së Kosovës. Aq më parë, kur dihet se ky popull ka mbijetuar dhe mbijeton falë ndihmave të popullit dhe ndaj të cilit jemi mirënjohës përjetësisht, nga se ky popull, nga besimi i tyre i pastër e i rrënjosur në zemrat e tyre, diti të lartësojë, të mbajë të gjallë e të pafikur fjalën e Allahut në përshekuj dhe vazhdon të bëjë këtë punë sot e kësaj dite. Duke ditur se Bashkësia Islame e Kosovës është institucioni më i lartë i cili përkujdeset dhe organizon jetën fetare në Kosovë, duke shkolluar kuadro në medresen e mesme Alaudin në Prishtinë, me degët e saj në Prizrenën e Gjilanë, duke pasur edhe institucionin më të lartë arsimor në Prishtinë, Fakultetin e Studimeve Islame, i bëjmë një thirrje të përgjithshme popullatës sonë që zekatin dhe sadakatul fitrin ta orientojnë në fondet e bashkisë islame për të mbajtur të gjallë fjalën dhe dritën e Allahut Gjeneshanuhu në Kosovën tonë të dashur. Andaj, mbesim me shpresë se ndihma tuaja do të jenë gjithmonë një kontribut i madh në ngritjen dhe lartësimin e fesë së Allahut në këto troje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.